Kur nuk ndihemi mirë, kur kemi pyetje për shëndetin, apo kur kemi nevojë për një këshillë të besueshme, shpesh personi i parë tek i cili drejtohemi është farmacisti. Ai dëgjon, shpjegon me durim dhe qetëson pacientin që të ndihet më i sigurt. Farmacisti është një shtyllë kryesore e kujdesit shëndetësor. Përtej njohjes së thellë të barnave, ai optimizon trajtime mjekësore dhe ndikon drejtpërdrejt në përmirësimin e shëndetit publik. Nga ana tjetër, farmaceutika përfaqëson një gërshetim perfekt mes shkencës, teknologjisë, kërkimit dhe humanizmit, nga zhvillimi i barnave të reja te kontrolli i cilësisë, nga këshillimi i pacientëve te industria farmaceutike dhe inovacioni në shëndetësi. Farmacisti i së ardhmes ka mundësi të shumta për të ndërtuar një karrierë me vlerë. Në Western Balkans University studentët mësojnë në laborator modern, zhvillojnë aftësi praktike, përfshihen në kërkim shkencor dhe përgatiten nga një staf akademik i kualifikuar. Përmes praktikave profesionale në institucione shëndetësore, spitale dhe kompani farmaceutike, studentët lidhen me realitetin e profesionit që gjatë studimeve. Mundësitë Erasmus Plus, bursat e meritës deri në 100%, partneritetet kombëtare dhe ndërkombëtare, si dhe mbështetja akademike, e bëjnë këtë program një zgjedhje të sigurt për të ardhmen. Në Western Balkans University, farmacia nuk mësohet vetëm me libra. Ajo përjetohet në laborator, zhvillohet në praktikë, forcohet përmes kërkimit dhe merr kuptim përmes kujdesit ndaj pacientit. Me një diplomë në farmaci mund të ndërtosh një karrierë në farmaci komunitare, spitale, laborator, industri farmaceutike, institucione kërkimore në sektorin publik apo privat brenda dhe jashtë vendit. Zgjidh një profesion me ndikim. Zgjidh një program në anglisht me standarde ndërkombëtare. Zgjidh një të ardhme me më shumë mundësi. Nëse je maturant dhe kërkon një profesion me perspektivë ose prind që dëshiron një zgjedhje të sigurt për të ardhmen e fëmijës tënd, programi i integruar 5 vjeçar në farmaci, tërësisht në gjuhën angleze, është një mundësi e fortë për një karrierë moderne dhe ndërkombëtare. Western Balkans University, universiteti i mijëra mundësive.